Përshëndetje të nderuar teleshikues. Këto ditë është 14 vjetori i rënjes së Ahmet Kaçikut, dëshmorit e tani hero i Kosovës. Në të vërtetë, ky përvjetor është i pari që e gjen Ahmet Kaçikun si hero, sepse para pak kohësh ka rreth 2 muaj që presidenca e dekoroi me këtë titull. Ky ka qenë shkasi që për këtë edicion të personazhit kam ftuar, në të vërtet, kam ardhur në shtëpinë e zonjës Velime Kaçiku e ëma e Ahmetit. Përshëndetje zonja Velime, mirë se ju gjetëm. Mirë se keni ardhur, unë ju përshëndes të gjithë juve. E di që është 14 vjetori, edhe sidomos pikërisht gjë e kemi pas ditëlindjen e Ahmetit. 15 janari e kanë ditëlindje Ahmetit. Ata nuk e qesë në harres për tiri sa t'jem gjallë. Po në vend që me kanë me ja festu në ditë lindje në Ahmetit, unë kam shku në Reçakë dhe jam këtu prapë, sa kanë masakra Reçakë, të cilë e di këtë bëhet asë që shëpa. E tash të kje ka ditën e Ramjes me 19 januar. Edhe unë këtë ditë jam të prit me lecim ma shumë se qera të vite. Si e shënoni ju 19 janarin? Qka bëni në këtë ditë? Si duket ajo ditë për juve? Ajo ditë, sidomos për nonën, është e mërzitshme, po na e presmi me mysafir, e presmi me humazhet e vërrezat, e kemi prit dajm, na kanë ardhur se bipët, ka i kam unë familjen time, po kanë ardhur edhe shoqënia Ahmetit edhe kret, e ditë për çdo vit na kemi pritje për 19 janarin. Po pa marë parasysh Ahmeti e vërrez me 21 janar, po në 19 janarin e festuina, edhe priti, une si nan, kam dëshirë me priti edhe familja, edhe thmija, edhe gruja, edhe kretë me ditë, se ku shako në Ahmeti, shaka punu dhe për shka karau, edhe atë ditë kur mës me arruë. Me qenë se si vjetë është për vjetori i parë që shënohet për Ahmet Kaçikun si heroi i Kosovës, ju kanë treguar, ju kanë paralajmëruar se do tjetë pak më ndryshe ky përvjetor se herave të tjera, apo do tjetë si përvjetorët e kaluar? Ja, na kanë tregu që do të mahët akademi, do të mahët një manifestim, edhe une e kom prit këtë lajmë shumë të mirë, por nuk jam kanë edhe që pa pritje, se qa di që i ka rasë si dëshmur me gradat komandantit, une e kom di që herë të avurë këtë dhe vjetë dita dhe që falët si herë. Po si vjetë është viti pak, ma e lumë të në për mua, dhimbja është për nanja, a kështë pritja është me e mirë edhe lecimin e kam atë mirë. Edhe më ka ardhë mirë tash që për i vjen dita i shala gjithë dhe dëshmëri që punën, i shala i vjen dita që ngritët e në atë nivellin sa ka punua. Kanë kalu 14 vjetë nga rënja e birit tuaj. Qka janë 14 vjetë për një nanë? Janë një kohë e shkurtër, është një kohë e gjatë? Është një kohë që kur pa mendime, pa kujtime të fella, nuk unë është me kalu asë një ditë. Dhe mua Ahmeti mi kalan të minë shumë dhe vëgjel. Ma djalin kur në prejhen nuk e ka vënu. Si dhe mësë, kur vjen dita e non shkurtit, ajë që e pritë ditë lindje, në ajë gjatë për e ditë. Ashtë të randë për një prindë, edhe për nënën që e ka dhënë djalin, se kërë që në atja bajurime gjallem ditë lindja, të të faleminderit në nababit, pasat kam ty dhe të thëmë në nababit, se unë e kur babë s'kam thirë, as kur baba në prejhen në kom kavnu. Ta kishna një sveç një letësime, kishna pas një herë, të më kishë në baba në prejhen, në të më kishë pas për qafë. E unë e kam dhimbje shumë. Po i kom përbaluat në dhimbje, se mi kalan të minë shqërsi vejra i ka. Tremi kalon, dy qike një gjallë. Pa morë parasysh se jam e da me piti në vegjumi që nga danë, se shdo moment i kam bafër vjetit edhe jam shumë e lumëtën për ta. Letë kthejemi pak 14 vjetë më parë. Ku ishit ju ditën kur morët vesh që ka rënë birë juaj dëshmorë? Na me 29 shtatyrë kemi i dalë për bitinje, nga ka përzën shkau. Edhe kemi ardhë, jemi vendosë më një shpi këto në Ferizajnë, zënë e lajtenë. Po në shpi kërë më kanë vendosë muë,
me premtime që më smirdit as far, as fis e jemi me ardhe, më më vizitu, as më më pasë, jam kanë e ndjekur ka policia sërbe, e kanë familia Ahmetit këtë zingët, më masakru më njëherë. E unë e një mujtë ditë këmë në e zënë el hajden këto, në këmë gozu me dalë as për jashtë, as me ditë se ku jam. Bashkë me fmijëna, me fmijë të Ahmetit? Ja, me fmijë. Kura gjekë bitinja nësë në Ahmetit e këmë pasë, në këmë glasë, në këmë gozu me shkuë, me majtë në shpesë, o tosë që për mamarën e desertë, së s'kishtë ishë në mbrojtje në kërkujna. Tani unë e veç me nësën e hesetit, me një qikë, këna kemi për zonë, kemi ratë e pushë, një halë kemi pasë atë, edhe kemi ardhë Ferizaj, kur jam vendusën e me një shpi këtu në Zënel Hajden, me një shpi private, e këmë thirë tani nësën Ahmetit, i këmë thonë merë e thmine, hajde t'ju kam unë e afer juve. A unë e dhimbjen më të madhe në kam që kura bë lufta në bitin, qikën Ahmetit e këmë pasë halapa i bëgjë ashtjet e këmë pasë atë. Edhe këna rëthekun paramilitare, sërbe, krej, qikë si më sheshin me dhe pëqik fushke, herë kënevi që këmë thonë e një urbija në onës, lërgëpi në onës, e në gjithë të gjithjet, nësës e sejtit. Edhe më zgabë me thonë që jam qika Ahmetit, po thuj jam e hesejtit. E qika shumë e që vëta kanë, e më shejke shkallë, dhe pëqik fushke, dinë këtanë, e flëtërekin këtanë në qeter, aja nuk ju jeke kësa e rejës madhe, dorë të kalami dizit, kalëzë kujna i e thesh, na othë mi në Ahmetit, nuk e kam këtu i kom qik në Shkopa, i kam anë Gjermania, ko nuk e di, qikën e flëtërekin, herë këne, edhe nuk tha që jam me Ahmetit. Edhe mon, na i kallën shpijat, na përson, erdhëm të pësht, a e vrenga asaj qikës nuk umë hiqës sa tjetë gjallë, pështë qërë me trauma, s'ka metë, është mirë qika, është mirë e madhe, a këtë ditë vëzhlit janë ka shumë vëzhë. Tëni, erdhëm të pësht, në Ferizaj, në gjithën që atë shpij, asë ka i kishë me fare, fis, kretë në i morën shenimet, ku i kena, pi ka i tja mone, pi ka i të nësë Ahmetit, ku i ka dajtë, ku i kini halat, ku i kini meqët, krejtë. Me ka lëzu për, po me shku ma kërkon s'ku më gëzu, me shku për ta fëmit e mi, këto ma patë në gjithën. Këto Ferizajt ishin kanë t'i pritë refugjatë në shpiti Zrivarushit. Edhe atë të thaje në Ahmetit, ta shone janë, tha për shkën vitin për ta gjemë, shpita shi ju, për Ferizajt nuk mi medalën e. Ma gjithën që atë një shpi të vëbëllë, së të më shkemenja që shpi banimi, po për mu i shmirë, se s'kish në ku të shkëj që të rëkonë. A të kemi nejtën pre 25 në 7 ure gjekë vitinja, onë më 3 ditë masa nej këm hinë asymë, po du me thonë një të ture, a dhe të ture, ma vërë nuk këkonë që këmë arë në shpi e këm hinë. Te këtjeti karanata. Qëtë e këmë nejtë, jam konë në Zënel Hajden, kërë mu ka vrahu Ahmetit. Edhe vrasi Ahmetit, a konë mjaftë të ranë. Pa marë parasysh, sonë e këmë shkuë, e këmë përcjellë Ahmetin, këmë marë vesh me 13 në tërë që ka orë me marë armatim, ka qanikjë, në këmë shkuë, e këmë në Slatinë, e këmë gjitë, me nejmë bejken, me agim ma tërëshin me këtë, dhe këmë bërë 24 Edhe aty pa ta thonë, dhe shamet në nësë kena me të shumë keqë, dhe ju në nësë banë marak se nuk je keqë ti. Kurës më ka thonë një fjallë të ranë, dhe mësë banë marak se kur ti në në keqë nuk i më konë, se ata gjemë që kemi dalë luftë, ata jemi krejt një, ti e ke pas një Ahmetë, dhe ti kishë që jetë krejt gjemë. Sa do tjetë e vërtejtë, e vërtejtë, kur nuk i me hje keqë, keqë e s'keqë, unë e ty krytë në kanë më tonë edhe nuk i me hje keqë. O gjarë thash, pa shpi, pa temel, pa rrë, pa kur gjanë thash qështë do tjetu, në jena ka lablak, e këvete katra nësja Ahmetit edhe une, edhe nësja esetit me qikë, esetit dulë në malë, qika dulë në malë, në të mija mi dulë në krytë në luftë. Unë mejta kanë brytje në kërkujna, se dhe zgëzeke kërkush me arte une, se ishmi t'i zelumë. Më thonë, ishte fjalla për momentin kur e ke marrë vesh se Ahmeti ka rënë në luftë me 19 janarë. Si e more, kusht a dha atë lajmë? E lajmin që ma ka dhënë, a konë qika jemi që a konë luftë luminja. A konë në 20 janari, se unë të këtirti me Teri me 18 januar e ku marrë veshë, edhe pëse ke masakrar e qakit, ku marrë veshë që është gjallë.
ai me 19 januar, ditën e Bajramit, ish kanë vra ora në 12, për 12 e temnia, por si ka lëzë shëqnia, që ashtu vakti drejkës, si e konë, a im ka ra. Ashtë dhe vra, unë e shumë e nishë në adhimbjen, jo veç për gjallin të, për përke gjemë të Kosovës. Edhe prishmi e dhe lajme në gjithdo moment. E 20 januar e konë, mërë qike, këmë pasë martum, e kam sëtë martum e në Dubravë, këmë mund ka qenikit, edhe erdhë vakti darkës, da që në lajme të Shqipëtikës, si në gëshë më regulisht. Nuk ishëm në televizor, për në edhe e prënari, edhe që aty që ishëmi në televizor bardhe, si. Edhe për thëtë nuk se apë këthejnë, apë këtë ashtë ju. Dhe se mësë më këthi bukë, thashtë të ngujnë atë që të lajme të Shqipëtikës, thashtë se hajre bërë zëgë, thashtë të më qaku pa krejës. Kishe një loj parandije? Kishe një parandije se këtë trupi më hinin levizje, që frimë se herë marsh në fesh në kamë një dishka keq. A ishë kanë vratë ditën e parë. E glenë nësja, mësë me këthi bëgë, veç e moqë kur dullën lajme të para. Ja, pa da lajme të para, krisi telefoni. Edhe 10 minuta me da lajme të Shqipënijës, 7 gjysë, ishë në gjysë në tjetë. E krisi telefoni, arda jezuja shpijës e qili dhe herën. Ra, thaba velime, tha, ato thirë, tha, qika në telefon. Se fëllës na me qika një herën telefon, të ke kuj ki qika, të shne kam të martu më në soar e ikë. A ishë në zënë pashtrikin luftën më lëpëllë, se kam mësë shkëshin. Tha, qika, tha, që ki në soar e ikë, tha, po thirë në telefon. Oh, aty më ka kupë kupë a kresë. A, tha, shmirë për di se shkam pa haqit. Kuro qova, kje qika a meti të erë masmije në qëtër shpisa në fund të burrit me dalë, e kje erë masmije, edhe kom shku e kom marra e kish pas lëshua të smadhullës të di telefonit më kështu fikë si shpijës, edhe e kom marrë telefonin pa bazan, heq vi që e kom nënë vesh, kër e kom nënë telefonin vesh e kom ditë mirë se shkam ka gjithë, se krejt ka ishin, ushtejke së kur di ushtim vaj, mërzi. Atëherë kom përmledhë vjetin edhe i kom thonë i lumë ati në telefon, a tha puj nënë, tha shka ka, tha gjithë shka ka. Tha po shka ka i nënë, i nënë, a jeti po sa nënat kanë metë pa gjemë, sa gratë kanë metë pa burra, sa thmija kanë metë jetima. Tha shë më sëmë qëtë në këdër, po kalëzëm shka ka puj nënë, a ime, tha i shalë e ki bacin, qëtërin me imër. Tha se basi me e të karal, tha si që ka hjeni të shmurit. Tha shohë bibi, ma ka le zemrën se briti që ka shumë e ametit. Oj, dhe dalu me, tha jam të thuj telefonin me bo pik me pik. Tha mu e trejme, tha me kon që të theje telefonit qëve, ta e s'kem të lanë telefon Kosovës. Tha vesh nona e me krenove më bave furt, tha shpo nona ja kom prit që 10 muje në luftime, ja kom prit nona që ditë. Po ma pa kallë sejme, në tëre ka morë gjalli, kësh pasar ma smije, e morë telefoni në mëtër, thë të dekratë me pak, po të vla, thë që ndrës e keni pas me pritë. Qatë natë kanë morë vesh ata qërkent, ata këshia, që e kam hem gjallin, hem qikën luft. Edhe, zguzë ishë ura policore, zënel hajdinin 4 vejna kesh për zbloka sërbë, edhe ishin ma shumë ta në shtërcës, në zgudzesh një asë medal. Edhe kom him rejna, nësë ja meti të që ka të në gajrat të i nënë, ta se se ke pas pa pritmas. Thash po pa pritmas nuk e kom pas, po shpresën se kom hupë kërë. Isha në do të ketë fatit, do të pështënë. Edhe ma kanë gjithë kërë këtë trefë minja me gjithë nëse që ashto. Dhimbje e madhe. Po e zëja shpijës të një ka dali ka thira ta këshin e vetë, ka thonë, ka të refugjatën këto që e kena që 4 muj, asa ju kështë vra gjallin në reqak e kështë pas gjallin komandantë. Kushtë mund një hajde. Për para asë që i kumë furë që s'kumë gudzu me dalë. Atë natëm ka nërë, i falimin dhe rej shumë këta qërkent, janë burrat mirë. Edhe pri aty i tja ka njësë më ndihme, s'kur s'ma ka nalë. Kretë, dikush e kishë marë nanën, su kri kanë pasë të furta, dikush nanën, dikush gruën, edhe u mosha të salion i pëllatë. E ki ka dreqirkini, ka pasë punu në komunat, e taj nuk e di ku punën. Erdhe hoqë, unë e veç jam ujë midis të pije që shtë ndegojtë edhe kom thonë e gjemë, mirë se keni ardhë. Ndoshta nuk do të mujmë ju pritë bëllë, se kam shumë dhimbjet madhe.
se jam e humbëv, as djall, as shpi, as temel, ku ku meton e me këta fëmijë. E më ka thonë nën dhe shmurit, as që i banu e furt, se do të kujtej se dikush për ty. Thash ishalla, ishalla bëhët kësove e lirë, e lirëmi pionikët mas bari pishkavit, të në thash, si tjenë shneshe dhe këta ndështë rritën. Edhe, atë natë jam mërzit shumë, kanë ardhë Alia, Kadria, edhe një kadik, ja rruva emnin, Elmija, kanë kadik, kanë thonë të banu e furë, se kena se bejën dhe të shpijës, gjithë qysh kena me ba, kena me qëllë vërëm gjallit. Thash, ma këni dhe një gajrat madhë, në terin më nxez dhe të qëndrej shumë e furët. Gjithë qyshta, me se bejën kena më qëllë, pata heqë se bejën, nuk nëjë morë para si u sheqë. Kur ka ardhë ura 11 ditës, veç për thynë këta gratë i nënë një gjallë është në bërë ato të dhirë tyje. Dhe shkush dhe djetë a i gjallë, dhe shkush dhe kush për se bëjë për të mija, kur kom dalën, a gëmë atush, a dhe shmurë dhe ajë. Veç më ka qi dyre në këlla qafës edhe të kajtë, dhe shta kajnë burra ta, dhe kajnë ma shumë se gratë. Dhe sërdi, dhe shka kemi humbë, dhe shkja nuk e kemi humbë. Dhe shë isha la gjauki i trimëm nuk hunë bëtë korë. Dhe shë na kemi me e të keqë dhe jënë doftin e duhur, dhe shë ju ka lanë keqë, po me hubë larga sajna, dhe shë ju do të qëndrëni dhe matë furë se që i një kanë. Dhe hiqë më sinë mrejna, veç një kapot, dhe dhe hajde së në kumarë më të marë për vërre, dhe se në ka orë për Prishtinës, pa prezencën e familjes. Po nënën me shku me marë me kërë gjithë qysh, a kështu kusht mundët me arë, le dhe në kam, a nënën gjithë qysh do të me marë me kërë. Qika Ahmeti të më ka thonë, e nënën, merëm edhe mund, thash, po nënën, shkëm atë i decizme, a i më ka qitë dyre në këlla qafës. Thash, në lagim vishë dy fjallë, nëse Ahmeti ka dalë të këshirë, thash, vishë kaputin, te, thash, edhe vishë qikën e madhe, thash, edhe mu qitë ma kaputin, në një parqizme, thash, dhe një shalë e kishë në kryet fërt, thash e hajde hecmi. A i tha ju në nusën edhe qikën. Thash agem, nuk mujë në me shku pa nusën, thash se Allahit e mu mu ka pështetë, thash dhe ta marrë dhe këta me vjeti. Tha po une, në tha kut, za tejpi me të, thash dhe shta dhe të liftujnë. Tha mu vrau ti, thash nuk o kur gjallë, thash mu vrau nusja. A ti e ku mu pëmenën. Thash, po në vrafë nusja le të vritët, pëse shkanë t'i vitë më me jetue. A të rujtë pasunijin, e ka burin, e shaka ma. Vesh, më ka thonë, ka dalë, mëse o bëdurimin, tha se që të kush i këshirë, jelë me i qikës flukë, ta që të kush i këshirë, atër pak jam asi, po mas i thash, pak u i stauta, po mas i thash nusë sajde, ma nuk mujta mi thonë më sajde. Edhe kemi dalë, kemi shku në vërre, me ku marë nusën, edhe qikën pa i bërë 6 vjetë, edhe kemi shku, e kena vërës, me kështu kanë bërë ceremoni, kështu me këmë shku që dukot, me konë, po vërrimi u lajmëruër anë 3, 5-15 e kena vërës për shkak luftimit, se ka gishtanja të më dëpullëcit, krejtë fërcat sërbe, që shto grikat me tenë ka të upa, ka pas shumë luftarat, shumë ushtarë, e pitotës e dhe që po bëhët hala, të këtirti në muzgën e akshamit, dhe sa u pake, kështu ma sa u pake, po kështu mu da se shka janë njerës, tje veç qatë kuhe kena shtimë vëjeta në më dëpullëcit. Ju ka tregu kush për rrethonat e vrasjes, si ka ra Ahmet Kaçiku? Jeni interesuar ndo njëherë, keni pyt bashkëluftarët e ti? Jam interesu, daj me i kun vetë. Po, kërkush njëtë në fjallë, zëherë nonë, e kërkush njëtë në fjallë, nuk ma thëtë. Kalëzujnë, aty, ata më thujnë se une nuk e di se sa ka pas zësi, sa ka pas strategjit luftës se këta, e di që jo konë një shnurë, që jo konë nëse vujtje të ishtin mu ba dhe pak trime, pak se me vëgjlirës janë konë të ndjekon e të bërgast politikisht e të largun për ka shkullë, të ndjekon për policijës e tani vujtje të dëbojnë pak, jam u ba trim, jam e vdek për zgjallit e skise. Gjithë mu në Ahmeti, kërë mërzit, këja kërë a di kërë dënëjshë një e marshën policia se u këthej ke buka, u këthej ke tavelina me hangër buk, vishë kërë në të rëkëshën policia e marshën, kur buk s'ka hangër.
kur s'kum dal, me krye urt, mi than policit, jam më patu kajtja, veç kuret, për cels në të ishna haqja, lem se borrave ka hije me kam trima, edhe ata këtë shkije janë kam. E ka dit zemra e me se qysh, por nuk kemi dal me si të për lutëna, me friga, me tuta, me kur, kur, heq ashtu kemi nejtë bal papën. E ashtë, kur ti veti unë për Ahmetin, diku shtetë që shtetë, diku shtetë. O vrau pizgata të herë për zi puna në reqa, kanë hi të naon, pi të naonve. Veq, o konë ki komandantera i ka qanin ki të që kom tërhiku në vish një 2 metra dhe poshtë që e i vdek të e lash. A për me po, Ahmetin, a konën 27 shkurti, e kemi këshiren më tërin 10 natës, 11, 10 gjysë, dalëshin lajme të Sarajevës, këtë Shqipit që të ke luftën Kosovë. Ndo shta e një të informumë nga kush e ka për cilë. Unë e kishë nga qef me për cilë. E hatë natë të konë masakra Reqaukit. Kër e kemi pona bash atë veni, ku a vradë, kush këtë që ta shëka këtë lapidarin atë, kër ka dalë e atë në kodër, rapë, turbitin gjëks, edhe automatin që shto të pushtë. Po po i pështjelt këtë gjë shumë, nuk e këna njuft. E ati e kemi po këtu këshyrë, që kështo, ati i shkoj ke aje drita kuqe, pinë rëpë pantalve e të nëcet krajt, të për cilë. Ata e kom po në mesit mishë, që nuk i kom po së të minë asë një qëtë, kretë janë kam të fjetën, edhe kërë i ka atë zemra, ja ka shumë. Po shumë ka dalë dreja, shumë ka dalë rëzue, ka i ka dhonë që shto krahit rap, edhe veç kur ka rao trak, që i ka rao krye që shto krah, ju ka hje kapuqi. Kur ju ka hje kapuqi, onë e jakum njuftë krye, se nuk ka pas flukë që to heqë. Edhe veç jakum bëhë, pasha zutin Ahmetin e poshtë që shumë vrahë. Edhe që ja olim këshiri edhe a i dha sarab, mu që n'kom, veç ja kom në durin, këmë hëndalë në nës, që 25 dita, 6 e i vërëst, e dimna që i vrëm, kjo veç i me po, mo nuk e kom po kur. Kur ti veti shëqnin, qysh është vrëm Ahmeti, thot a jo që n'kom, a diti mi kënd përsim, ko ta di jo në pika që shika post i vendus, edhe është vrëm, në mund njëtjen laf, asje nuk më atërinë. Ati... Para se të vija në këtë intervist, ndëgjova që familja juaj edhe maherët ka dhenë bura që kanë luftuar për lirinë e Kosovës. Pa. Mund të apërmendin në një prej tyre? Vjerën e këm pas bashkë luftarja zëmbetës, po sëtë nuk kam shka fulli për ta se asë një fotografi nuk e kam. E këm pas me fotografi të azimit, qëtës, a e peke qërime ka pas emnin gruja a zëmbetës, në malët e Qiqavicës kur ka nejten, edhe u edhe në konë që e ka maru me nejt a zëmbetës o shtatja, cerga dhe dhive si të pijat, katërur e me druna, veç azimi me nejt me grune vetë, edhe një farë pjesë që ashto, për me zi kazanat për ushtarë që i ka pasë, dhe i bukën mi avazën beta. E për unë sëtë nuk kam qëfar dishmije me dhanë, se së më ka metë kur një fotografi. I kemi pasë kretë me data, me fotografi, me shka, qësh janë kanë, ku kanë nejtë në prita, ku kanë ra, qësh kanë punu, të këtjerti kur janë da lufta që janë da që i ka që dënë të varë, dhe i kësh pasu ka kushum lija, ku ta dionë e veç 8.000 veta e mi kanë atëherë, ku ka një partizani që do janë dërzuë dhe asit, teri që atëherë këtë balista në malë, kër i ka marë shumicën e tani a zëmbita ma që janë vrahë, ku ta dionë e këtë kanë metë. Këtë tani ka vujtën, së disa ka këri burgin vjerë jemë. Tani në 45 në smuj me ditën, këse unë e 45 në smuj në 12 jam e lindu në vetë, e për gjalli agjes me nësët zante që kanë arë dhe kanë marë një sinin, dhe ato ishin brigada e Macedonijës, kanë arë dhe kanë marë në bërë që pjesë dhe kanë dalë, kanë dujë 3 ditë e 3 netë, ka mali, ka bjeshka ka bashkë të një në matanë, selëce, jërgjince, të në antë, edhe mas 3 ditë e 3 netë, ta kishin pas bon, asë, sa është plau me njerit, një cupë nuk i ka metë, vëgjysën e krejës që djerë edhe të gjujtë e ka dalë shpirti me thika. Por largë konë kërkush nuk ka mujtë, me ranë fije se ku e qonë.
tani kanë dal, tha theshin këtyn e her, obilizaci kreta, dhe katonart i madhe i vogël me shku me lyp ku ashtë. Ata e kanë ditë se ku e kanë mëjt vetë, kanë dal edhe sërte, kanë gjithë dhe kanë lyp, edhe thujnë që ku të kanë, ata vishtro që kanë morë kështu e kanë shtimë dhe i. Me vadë dau, me mu martu, a ja kanë me nukësët zantë, me te ishat prejme me kretë. Kretë familja ju në konë ndjekën pishkaut. Po sa herë që ka lujtë dërgjava, neve ka një matë mirët. Po në për gjellin tem nuk bona, marak se kjo ka dale vullnetare, është pa vdikë. Këta nuk ma kanë zonë asë shpi, asë nuk e kanë marë me vëngë, asë se mu pas zonë, dështë edhe këta këshin bërë, se ku kanë bërë krimi në popull tjetër. Që të shka janë konë sinë shenë, që i kanë zonë, kanë bërë krimi që shkanë darë, se i kanë burgus, të erin vdekë i kanë majtë. E kjo, halal i kuftë primi e mu më kalonë këtë shumë, se dhe unë i kumë rritë e herët i kalonë babaj vetë këta, dhe unë i kumë rritë pa babë. E kumë rritë me mundimin, ka të një mikonë, s'kom pas as konata, as vjerin, as kërkan, as vjerit, 10 vjetë martesëm ka ditë. Po vjerit që të 10 vjetë që ja konë, Ahmetit kretja ka spjegu që është lufta shkav, që është bales, që është mës mu dërzu, që është e theshna shumë helum baba. Pse për jashtë në gjakë që të gjana, oj bithë e ke poni, oj bonën baba 85 vjetë, ndështë ta përvdesë, Fesh në hajtë se ti kishë një me bëllë dhe kakush i ka lëzën këtina. Ta një aje mora të rejtjen, pi vëgjlijes, ma kështë qef. Veq me dalë për rodat burra, veq me ngush, qka u ban, qish u ban, prej bitis në ferizaj, arke me marë rilindjen, se sashin atë që shqipë. Ato rilindjet e arke, veq të ishmi ku shkoj e ameti, o shkoj me autobus 11-ve, arke me 12-ve, në rrugë Brezovicës, e s'kemi pas në autobus, 4 km kemi pas ljarga dhe rrugën e Brezovicës, e arke në ferizaj me marë gazetën, veq me një shka u bo, shka se bo, për shkullë e konë i flakt, po e përjashton për shkullës. Tek tjerti fakultet dy, një vitin e pare kryti, ta një burgasën, si du për burgi, tu dhe të rumë me ikë, me dalë mërgim, shkoj. Erë puna që ashtë të paku e të, shka mi ba jeta që ashtë e ka, po dhe shke mu pajtu me kretë, se me njësë kretë mi marë në renë, onë e kam fjallë 1 vjetë me fullë. Jo, në tregoni për momentet kur Ahmeti ka vendosë që të bëhet pjestari ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë paka shumë kontakte, e keni dit ju që ai ka shkuar në luft, thjeshtë si ka vendosur dhe kur ka vendosur dhe a keni qenë ju në djeni që ai po shkon të drejtën luft? Ahmeti për me vendos, po kur nuk më ka kalzu drejtë si nën, e nuk jam ka nën që e kishë në nën, po kum pas dëshirë pak një dit. Ko ka nën të nisha, Ahmeti a ka në Gjermanina, këna dashtë me feju. Ai ka thonë, jo nuk jam të feju. Edhe e në pushim, kër e në pushim për të thujnë, unë e për fulli, thash, pëse ti nuk feju, është bënë 26 vjetë, shka e të pritë ma, jo, tha kam hala, tha du me punu hala në gërbet, du me maru shpijen, tha edhe kam tha dhe bërgje pa hala, tha kur ti ku ki bërgjë, tha i kam bërgjë Kosovës, u shtrijen tha e kam pa kryje, a dhe që për me mvra, për me ditun e që janë është në të rrugë, thash ti, ke kri ushtrinë, 19 ke shku ushtarë, shka kërkën më ushtarë, ja, ta kom shku ushtarë i hujë, tha që ta është mu bëj ushtarë i hemi, tha nuk ish në pas dëshiru në mi, edhe mi rinë këtë gajle, nuk e vetëm, ja zëmë nusën, erdo më martu. Po për të një kërar këpi Gjermanijës, ja gjithë shna dhe litra, pak, jë shumë. Ja gjithëna, kur dalë kënë lajme, je po mojnë lajme ledhe që të je që ati i lezeshna da je Bardhil Mahmuti, je kjo do shka ishin e di kretu dhe hejtë sa në Gjermani. O ti, shka janë që të, o i nënë të ki janë në shukë të mi. A, kur edhe, disa herë që punoj, ke kënoj, ke kënoj, ke qështu të punu dhe të kënu, e kënoj ke zhuj Selmanin, e Hasa Kukon, e ish kudre i Mizure, ketë këtë kënjë patriotike, kur s'kanë gu kënjë me qëtërsen, veç kretë kështu me sharkia dhe këtë luftës, i kisha të në gjakë. E kur ardhë puna për me shkoj, po zëti ka dashtë, edhe ndështë adresia, se kërë ardhë Ahmeti i e morën pasushin, i këshin pasonë në kufet Makedonijës të hinë, i e kanë marë pasushin, 2 vjetë ma nuk e adhani që.
e kishna vecikën e madhe. E në të dy vjet, dashti perenia. Për dy vjet, ja fali zëti 2000, 14 hera kon në sopë në feriza, qëfar ma tretime, qëfar torturash, ose ke veç edhe një herë më kon të marrë pasushin, mosën të më kashtin dërë kërkosh. E ja fali zëti qikën, ditën e 7 shtatërit, është kështetota ka qanitit, ja lajemi në festina qikës. Ta shpëse be gjallë ka të lemë, unë ta po kam që zëti, ma ka falë ditën me shenë këtë qikë, ta ditë feste këna sëdë. Edhe së në shkryti heqë ata, së në murë pasëshin, me nën shkurt, natë e shtatën, i lindi gjallë. Ko ka dita bajrami, ta i nën ta, du mi alon gjallë të imen festim. Ty bën atëherë ditën e bajrami të lashmi bajrami, edhe babgjyshe kishem një bajrami, unë thash, ky ka lind me emën dë veta, po vëlla me emën dë veta. Po qëtë bajrami me këthy, thash, shëp, thash të festim. U gjallë jam, thash e gëzuft. A dhe qysh, si mësë mi aprish qefin heq. Na i fali zëtit dëthë mi, për që atë dy vjetë që u banë, si shpejt që ashtu, edhe gjalli lindi me nën shkurt, aj me tre gosht e morë pasushin. Edhe ata e morë me pare. Si që e morë pasushin. Me dy të tërë, 97-ën. Me dy të tërë, 97-ën, unë nisi shkoj në Gjermani. Unë të thashë, më shkove gjallë se punoj ke këto kapake, nuk kishmi fërt, se kishmi fërt jetën luksuzë, për dhe fërt dëfë, nuk kishmi një jetë mesatare. Hajtë litë rritën që të thmi, ja, tha kismetën e dhe dalë, tha ma nuk dhe t'i bindur kërkujnë, tha që dhe të punoj edhe pakin, në në kena hala punë, pa i dritur dhe punë. Unë se shkoj me ditë të në Gjermani, filloj të një lufta në mars, të ademja shari. Unë e ka gjithë aprilit, më thirin telefon, po na jam me arë për bitinjës, 37 km në Ferizaj me fullë telefon, në shtërpë se u prish puna që fillej lufta të jesharajt, më nuk najdhashin telefonin në pusë në shtërpë se me fullë, ishin krejt shkia, ta kajti kishin dërë vetë, edhe më kish pas thirën kënë Ferizaj, erdha, kër erdha, tha, që sheni, në në thash mira, keni me hangra me pipumër, thash të natë mira ti kena, për ti që shi e tha jam shumë mirë. Tha, veti për krejtë, dë punë, dë këta dione, dë fjallë, së kur në në gjallë. Tha, mu më kanë zonë të punon zizën. Qërë të ma hupë fijen, fërtë, kësë në bajke asë njëherë, fërtë, edhe fësë në mala, ka adhe të bu. Se dhe që shë të rqejtha, thash mame që të ziza, thash kur nuk u nalë. Pse dhe birë, thash përpunon pa regla gjithë kon, thash e hem na për mërzit, me hem ti për i egzamet. Tha nuk më kanë asë, më kanë bërgës, tha për jam të dashtë me dalë me një malë, me punu, më kanë denu. A i shkon të dalë në Kosovë. Tha më kanë denu, tha asë nuk ka rrimë, asë nuk ka telefon, asë nuk ka kur gjohë, ti tha, pa u lejmëru une, më mësëm thyrë, tha se se në mëze. Pani me gjallë, jam thashe që fërtë mirë, nuk pas ke bo. Edhe përshëndetu me ta, dhe e këtë nejësri tani, tu menu që shumë tha, atëherë më ka rrëk muë që ki veç dhe djenë luftë, se filloj luftë andrinisë, dhe adhe mjesharje, një masako, një zbica, zdi ko u bo, ajo më erke gjëtë u kallë. Kërë qëve atë nesit me hangër bukë, thash, valha, valha, thash, hitëse një këmë thona, me ti të kërë qëve, se ti më tha, pëse tha mi thona, do të në gëna, a i tha, këtu nuk të kishë në gu, tha, që, thash, vallohi, më ka thonë që shtë e, për që ashtu është, dhe edhe, a i ma pështjeli pak, nësë mu bërësit, a i kishë pasar, nuk e di, anë fillim të majit, anë në fund të prillit, vë që ashtu ka i 17, a i 18 i prillë akon, kur kina full me ta në telefon, a i kishë pas datëni, për Shqipnijen, Kosove, hupi mas, zoni, asajas, a kishin pas një këshia që ka dalë, kur kush nuk u më kalëzajke që ka dalë Ahmetin malë, u mërzita shumë, kur një natë me akon 13 kërriki. E kishë pas marë dy shuka, e veç ma kishë pas indë lëgjane, ju nëken, pas shtreket, budako, kishë pas në luftime,
30 kërriti a kanë, për na në katon të në bajsin rruje. Adi rinia bajsin 4-4, se pjotin a kanë, veç 30 shpishtari në kanë, kretë Sërbja në kanë atje. 150 i kena pas pupajt 1 km, edhe 70 shpia 100 shqicin, më njëherë për minë nesh, na jena kanë kështu e të rëthëkum këtë në Sërbë. Edhe ke gjallin mledhe, qashtu të shetit, ka uran 12 erë, kër erë në alamë një Balkan, ishtë ishtë në gratë me fjetë, vetë e rushë në vërin, po se ishtë në konë të bakur gjë, po që e vishë pleçnije e keqe. Edhe kër erë se ti hini në bërë, ashtë pëse me gjallin që ka që vënd të shpërri, po nuk ka mirë mu gjithë rrugëve, këtë ka lamë që ka shtë më dhaoja, e shë kërri këta shë ki ven, nuk është brej sigur të shë mësë hes në autën të apotit, të rejka, su ku një 200-300 metra, ta jam konë me shu, këpi të rejka e knina, për larë për birë mësë hajde. Edhe, aj ka hinë se dhe të në kumë hinë, kumë rao. Kër kumë hinë me rao, gjumë i parë që më ka zonë, asë një urë nuk ishë bon, veç kër ka orë me sejtë dhe më ka kërsin të herë, frak. Në në ta për qyhësh, ta shpëse, në rao në shkijëta, ta je e qëta, po mësë e kalë dritën ta dhe mësë fëllë shumë. E qëve qëllë atë erëm, ta shpëse shka ka, ta ka orë më cimejtë. Ta shpë, anë shka në pastarë, në gjumë, anë shka në pastarë, ta shë shpit vetë, po hajë likurtë, qëra ta ki kujdesë. Tha se bacimejtë ka orë dhe ti dytë, dhe ti treti dhe dy shuki ka, tha po bacimejtë ka orë me qëra teshë, tha ku ti ishë njëtë, po pisketa, po shetë di shka. Ato ishin armatus, mirë bëllë, ju kishin hi ato teshë a bëllë, më dokë që ishë bo, i thë ishë mjë dhe meqve, jashtë shpijës edhe derën si në Balkana, ta përpriti e kishme. Edhe u qëva me gjithë qikë qikën e kishna 20 vjetë, po ajo, e më është këndi revullë, kështë menja me liftu, mësë më në hikë është mrejna, me një revullë, të sënë për liftëshë kur gjaj, kur herë puna me dalë, vishë të pështetë minë, gjujta një fele, është edhe rashtë të pështë, aja kështë marë, ja kështë një plumë atë të mojë, ndërë mësë në ka një shkijet mrejna, se të ike, që ku javë këmë lanë, me bo, me hi, pili një adi, pa e dam tu, më sëmë pritni se ju shtreke me mutra, me kretë, unë këmë pas dit edhe për para, se këmi pas farën, hem për babës, hem për vjehre që ashtë. Tha, pi prit gratë me arë, thash nuk mujë, të e quhën gratë, thash mu vjeshe me arë, thash nuk mujë, do t'i njëtë, kur hina njëtë, të qila dhe erën. Gjalli kishë grej, perdo të e shilë ta ka së kaki, edhe po me full pak ma ka dalë, kishë ka dritën mrejna, kur e qila dhe erën. Veshko, o, mashallah, thash trimat e Kosovës, thash ma pas ke hishu udën. Edhe i kum fulla të në dyve për para, i kum marrë greke, i kum fulla, thash urime, urime, thash, po ka ke hishu më redje, mishallah, dhe ta fitër një lirin me gjithë që t'hishi. Kështë kishin qenë shokt? Po një është ka një mahalës të në nina, e një i maqtejvës, kishar me ta. Kër ja këmë gjitë këti në ngrekë, ka da është më maqidurë në këlla qafë, thash nalë, nalë thash se unë të këmë rritë edhe jam me madhja, pëse thash ti më maqidurë në këlla qafë, ka dalë thash se kemi natë më abet me tyje, o nalë të që pe fydi shka pishuve, thash, nona ta ka dhanë rrugën me majtë familjen, të këmë pasë në bajsë të familje, së më në gjithë që të këmë pritë nona më banë që ditë, thash e ti, pa e marë që të rodha, tha nënë për e lipi kua, që të odhë në tha mëti, e këmë pas, e këmë pritë mëti që të odhë. Thash gjalli e në visë më madhonë, thash në desh me marë nënë në grekë. Tratarë më së më banë, shukë në pritë më së mille, shukë në këmpë më së mille. Thash për besa, besa shqiptarit. Thash në luftë e jashkënë, e të knuhët, le të knuhët kajnë ka për mirë, ja fitu e lirinë e t'jesh balë hapën ti me gjithë neve. Thash se as babë, as babë gjithë në rrugë të prapë nuk t'ka në shkua, dhe veç ku ka kesh, ha, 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 më dëk për zemrë si du të ndonë a jemi, që të fjalli këm prit për ti, dhe po ti nuk kam shka dënonë, edhe më nëgjiti që shtu edhe më shtërgoj din, thash, edhe unë i di që nuk kam shka dë djallë, ke zgjith që tu dhe shala me nderi dhe në fund, ose i vram, e për smiri, ose, thash ishala, e fitën i lirin, së kur që i një këni dalë vëllënetarisht.
edhe javë bajtëm të bukë, e hangrë, na keni hangrë bukë, ta jo, la jemi pa bukë, te ha u bosa atin 4, gati më nxes, ata dy rao në fjetën aty njëve, se ti ne ke qotë, kësht kajti së ba vetë, tri netë kishin pas me ne, pi komandantit, ordnin o mor vesh, me një hertë, një atë vacër, të që në mundal, o mor vesh, ora në dhejtë gjithë natës dule shkoj. Po dule shkoj, po ju bashkan gjithën shumë shtata tjetëri, një ju bashkan gjithën. Edhe qikën e morë me vjeti, po atë fshatit, edhe qikën, këtë qikën që e kishë në 20 vjetë e morë me vjeti, tha nënë ta pikërisht ma shumë ta ku marë për mëtërën ta du me marë. Thash, pëse gjallem për merë mëtërën, thash tje, disa e shkallë të kjo, dishka më në ndu, thash kjo në mbrun, ta ja, me një ushtri, tha, me kon 30 burra të në këtë vend së në qëndrujnë. Tha, po vine të marrin, qikë, një e gruë, s'kish ka banë, kështu tha du me marrë, në vraf, ta vritet si shu të Galica, a këto nuk du më ta lau. Hagrëm drek, edhe morë qikë, në shkënë sub, a e kish pasat kalashën, kështu në edhe të zhbloku me në qantë të madhe, e pi tha, ta muëtër, tha, une tha kam ish, ka me prisht ta kalashin, atë shka kisha të farë pushkën e vogël, në e shkurë të shka një, tha ka me prisht, tha dhe ka me montuë, tha përsa sekunda dhe ta këshyrmi. E tha të të njëtin moment, tha ki me prisht edhe ki me montuën, më ishme montuë, sa e ku montuën e shpejt, mësë më zonë një zirë, tha të marë, mësë më ishme montuë, tha nuk të marë korë. Aj, dikon për 3-4 sekunda, 5 e mund të e rapë edhe në cefë, qika pak ma shpejt saj. Ja bo një truqa petë, edhe kur ja njëse rapë e mund të e, ja rrej i kralë të ati ki me arë me bëcët. Aja kujtë e ki që të shkundarësëm, së kush ke kënë kërët këjshive, me një kam, u veshër, ma athim ledhe të eshat, më vetë e gjinë së nesër e dullën edhe shkunë, ma në bitin së më ka arë kërë. Ma në bitia, meti së më ka arë kërse, erë puna që është të ma u blëkumar. Në më thënë që se ke pa ma prej asaj dite? Ja, këm pa. Ja, ja ka në 13 kërriki kër ka arë në biti, kërriki në të tjeta ka në. 13 kërriki në biti që ka arë për luftës, tani na, me 29 shtaturë u të rëzumë për bitijës, e këm pa kër ka bajt armati me 19, me 13 në tërë kanë bajtë armatin për kufimit Shqipërisë e për jezertë, se kanë shumë bërë e madhe dhe atë natë në kemetë, dhe atë atëherë e këmë po. Edhe i këmë shkuën, me 11 januar këmë shkuën më dhe përë që e këmë që qikat, këmë pas me nejtë, me të 11, 12, 13, 15, të ashtë ja festoj ditë lindjen, edhe ti marë qikat e dvjenë shpesim, që e fjallë tri herë bimi qikat, ishë Ramazan, ishë bërë e madhe, kërë shkuëva mi marë, me të 11 shkuva në Mëllëpëllës, ja që uva qikat, qatë natë shpalla alarm luftën rëqakën Mëllëpëllës, këmë nejtë e ura në 12, a më ka pru me trupryjën e vetë, të erin kryqë dremjakët, ati këmë hip në të bëzë, këmë varë në ferizaj. Aja, konë momenti shumë i ranë, kër jam da pëjtina, thash, thaj nënë, kur dhe me arë që thash Mëllëpëllës, thash nëna dhe dhe për Bajram. Ishë 15 janari, në ata ka tragedja, të martën i rake dita Bajramit, unë të mërkurën e erva për Mëllëpëllës, që nejta një natë me ta, në shtabë në Mëllëpëllës, thash në në ka me ardhë na petë, ka me ta prënë dhe gjallin me po, a për Bajram kismet ka me ardhë. Tha, anë e tha vishë dhe fjallëta për të thamë, tha, kur tash, ma kur, tha me që të tesha të ziza, tha ma më sëmë hajde, tha shpëse, tha se jemi të punu për një fatë bardhësi. Tha mënyrë një shami dë bardhë, e hajde si nëone, hajde si qish, të tha e di si shvjen. Tha për, nuk dihet, tha lufta. A drejtër, a është komandant, a është që banë, a thmi, tha lufta e merë. Plumi, shka ta shë e përpara, tha e kërë. Të tha do të më arë si nëone, do të më arë dhe furë, tha. Mësum hajde, tha sukurat e shami ziza, tha që punujnë, që a një në mahalë të në ka pasë që se fërtë. Tha po të dohët me artë të pikë sinon shqiptare me kam. E atë jam pak u gushtuva fërtë edhe ishtë rëngu më dohërtë. Adë një ndjenje që nuk do të ashe më kërë. Adë ishë, aja ishë e vërtet, po të anike zemra edhe shpyrti shumë herë për para. Se jem e po e kumë parë që shqepë.
Ju ka met ndonjë shenjë për Ahmetit, ndonjë rrobë, ndonjë armë, ndonjë pjesë e pajisjeve të tij? E, Luke, për që ta më më thonë muë, shumë mirë që ma përmene, po shumë gushtuna. Shenjë Ahmetit në fshatë, ku jenë akonë, a ka met i 10.000 keri, akonë i faslagen, me ngjyrë gjelbërt, në bërë. Ai nuk u kanë gjigë. Edhe teri vera që shkoj e kumrujtë. Ti ju thonë shatarve, mësë ma shkatrëni, e mëse bojmë nëjherë nëjë shenjë të Ahmetit vend lindjen kërë ka pas, e le tjetë një shenjë i atina si që tërsen nuk ka pas, si vetë më kanë shkatru, ja këshin hik me guba, me ospuga, me krejt, vishë që ashtu kish metë një farë kur gjohiqin, një cëtë plastër, kish metë se për hekre e kanë shqitë thënja. E këto i kam vetëm teshat që i e likin që abra. Ma kanë dhonë, urën e dyrës, rypin, lene kerit, letrën e njëftimit, edhe kur avra Ahmeti, që ato mi kanë dhuru, ku letëm në shaka posën, që ato mi kanë dhuru, që ato i kam, që tërse nuk kam unë të Ahmetit. S'kum posën e që shmerujtë ati një, kur që. A janë kureshtarë fëmija ti të pysin shpesh për bamin e ty në jutë? Po janë. Pjesë nga jeta Ahmetit. E madhja nuk pytë kërë, se kërë e kom quë në vërrem, që kemi shku në vërrem, i kom rao në përftyre, kërë i ka rao aja, o tërqetë, dhe ka thonë, në nga babit nuk e pa në kalë zjarëmë, se babi ka ka shumë i fëtëftë. Tha shjo bjejme, për këti nuk i vinë ma zjarëmë, se nuk nërë. Aja asë nuk ka qefë me hinë besidë, edhe di që shoftëftë për njëherë. A për dytës nuk mujna kur lafë me ba, heq. Aja veç ka me dhe qysh, tek, shka boni se kur kum shku mas luftës që i erdhëm për që e kum e shku më refugjat e erdhëm, e në mbledhë kretë fare, fisi me 7 kera me tjetë, këna shku në më në fërë, s'ku a vërru së Ahmeti, me pa vërrin. Qika dyta Ahmetit është kanën shumë e vëgëllë, shka i kemi dhonë, i kemi thonë babi për Gjermanisë në ka qënë. E ajo, e ka ditë, ka ardhë me qefë për Ferizajtën në Vëllëpëllës që po shkajtë e babi, kur ka shku e ka po vërën, veç që ka qitë që shtohën gringë rapë edhe s'ka fullë ma me përkanë. Kur kemi ardhë kliena në këtonë, i këmë thonë festina, hajde të nana të marrën e në kerë, ka orë për e ka pështetë kryët që shtë në gjekstemi në tiri në shtime. Më dëke që suku një gacë të kaltë kërë tamë, në ishu kaltë ke flakë. Ja kom që uftyren që shtë e kom thonë shka për dërë nënës me pimu fla ditë. Aja për dionë më ka si e ndingë edhe je pak traume për suku të ishko 20-veqare. Edhe ka piskatë e ka shu sa ka pas fuqi i zonin. I kom thonë pëse që i ka e me piskatë kështu, pëse së më ke kanë zu që nuk kam babë. Po më kini rejtë mu ka që shumë, ka që shumë kuhu në këmë kujtu që e kam babën, e baba pas ka dikë. Ata janë konë momente shumë trauma. Se sa lullet që i rao këndurë, sa sen që i market, e ke jam të jarujtë babës për 15 janarin se ma ka ditë lindjen. E na jenë arujtë për tyne. A djali ja, se ma men heqë djalis, asë se ka nënë prejhen korë, asë se ka po, asë se ka orë rrita me ta, asë se ka ditë djali ja, asë kur... Sukur nga përpara që mëseshmi në historia për këtë përpara që janë konë fotografia Skënderbegit e Bajram Corrit e qëta që pak imi pas shqiptarë atëherë, po edhe atëherë që të janë konë, gjalli qashtu nuk mundët, se ditë dhimbjen që shashtë, e madhja po nuk vënuhët, e dyta ta kalë zemrën me fulme ta, dyta shumë mirët. Si jeton sot familja Ahmetin nga ona ekonomike? Si jetoni edhe ju si nëna e ti? Po mirë, ja fort keqë, po ndoshta kemi pas qef edhe ma mirë me jetu, po tash keqë nuk jetë, mi gjallë e ka një rrugë me satare, edhe e merë një rrugë. Unë e tek tjerti që a di që kanë hi shpia, thmija metit në shpit vetë, jam konë shumëran e kom pasë, se nuk kemi pasë në asë placë, asë rrëgë s'kemi pritë, asë vend që mi maru shpisë, s'kishmi heqë kërse si, unë për veti, kër arke vjeshta, dalëshna në bërë, kër arke dushke, s'kishna qef me po, kër osjelë ke dushke për frimë, s'kishna ku do të strehuhën të mija Ahmetit, kush do të kujdesët për të. Po hasëm në të njështë e mirë kuptimit. Shuk të Ahmetit për Gjermanisë në i qunë parët i bletën placën.
Shpijenja kanë marru njerës e mirë, shpije me pasuri shumë, se kërkuj nuk i pëtë pranë pasuria, po njerës shpështresht të mirë, edhe të vëllnetit, edhe të dhimbjes, këtë firmat e mdhaja kanë dhonë pare, kanë dhonë material, e për me marë me marru, të erin qërës është meritit e më kësë. Ata kanë përnu për në fillim e në barem, me shka ndashtë. Asajnë a shpijën e ka të mirë për një familje, si mund nga në kërgja, thmija janë mirë, një rrugë e merë, ka përcenë, të si ka përcenë, jo keqë, po jo mirë, ndështë edhe ma mirë ka mujtë, nështë me pas babi në konë ma mirë, po që sështë ajë këtë mirë. Kam dëgju që Ahmeti ka qenë dashamir i madhi librit, bile është marë edhe me shkrime, por duke që kurgjë nuk kam rritë derin ditët e sotme. O marë me gjithë shkaj, po ma se u djegën krejtë, ndoshta se ne kuptuva mirë pyetjena. Po kjo ishte, dhe me thonë, është marë me shkrime, ka qenë dashamiri librit, ka marë libra, ka sjenë shpe, po nuk kanë met ato shkrime dheri sot, nuk kanë mujtë murujtë. Ajo është dhimbja me madhe jenja. Ka pas libra, shka s'ka pas kërkush këton këton të ati, e disë kuraj që i ka pronë, sa jo ditëru i degadeshtë, me shku pikrisht për ata ma shumë të rrugur që shkekin Shqipni e marke libra. Ka pas shënime, si ka kry e klasën e tjetë që ka kry, minëherë ka njësë me shënu në gjdo gjau. Që o konë për popull shqiptarja, në meransia, ka shkru, ka ledzu, ka punu, o konë i sjelëshëm për gjdo gjau, i interesum për gjdo gjau. Punet ka ledzu edhe fjallën e parë, mas luftës që e gjekë bitinja, që këmë sa teta vetin, veç ka thonë, nana i një mirë jena, apështut, po i nana që është atë gjelit për shkujnë e dëkën apështu e dëkën. A mi ke pështu librat, se një balë ziti, vitrinë, këtë janë konë mi librat atina. One me atë nuk këmë ditë më marë, se e shkonë veni mi shtinë të këmë herët, për nuk këmë ditë më marë, e mi rujti konë. Për ata thone shumë jam i brengosën ta se shpija marruhët. Veç njeri tha në vjena të venë, po libra ta ma kur nuk banë. Ata ma nuk thajen kur. Tha jo vetëm për mund, pa ta kanë vitët për këtë poplin shqiptarë. Për këtë vimë mas arsit tërë që janë, kanë vitë. E une nuk ku mujtë asë një mjarruhët. Ata nuk se di shumë kam dhimbjen të. Edhe për atë vjallin që me tha, ka vit pëllë e naj njërë shka o konë bashkresurë. Ka pas libra se edhe vetë i diqna se shka janë, po ka pas libra me vlerë shumë të mdhaja. Në konë tukë e për gjakën, bashkësia shqiptare, pushka më netë, se kësit vukë da këtë që një shtata tjetë a lejti këmë ledzohë dhonë, si të isha djallë lullja kujtimit të këta, disëm shtinke pacare, me konë të punu në dishka pëndyre, asë të mëtë ratë si lanë këtë. Po puna dërës do të me mbluvi që mishin, po do të shkullin me pas, dijen me pas, do të me ledzohë, do të më konë pak si qilin, nuk do të më konë të këveq me nejtë, veq me augër buke me nejtë. E aj ka pas shumë libra të më dhuja, ka pas, po shku në kretë. Se në qëva asë nërmi qasi, asë nuk dita mi mbrujta të libra, heç për ata unë jam shumë brengusa, jo që ka pas një nonë. Në shpe edhe nuk a ditë mi arrujt një pasvrit. Dë gjallit atina, dikuja, dikush ka pas nevoj për atë libra. Para një kohë, presidenca e Kosovës e dekretoi Ahmet Kaçikun me urdhrin e heroit Kosovës. A ka ndiku kjo fakt tek ju që të keni një qëndrim pak ma ndryshe, ma zyrtar, ndoshta për shkak se tashmë jeni nëna e heroit? Po kuptohet e një pak vjetin, jo pak, po shumë një matë lecume. A jam pak ma letë një vjetin se kështu, kur ja kujtojsh na unë e kretë punë, se tashtë si herë që tash me shpallin e tina, do të merë vesh kretë pukle që është herë Ahmeti. A për para si dëshmur, sa jam unë e nëne, ja kumë ditë vlerën që e kumë rritë. Ato ma për të nështë nuk ja kanë ditë,
zëtësie në këtë që ta është, është ndoshta, ndoshta ma mirë për muë, për të mi ta meditë, se më konë një, kon një prendi sukseshëm, është edhe për një familje dhe për këtë publikën shqiptara krenarie madhe. A ke vrejt ndo një nderim, ndo një respekt matë madhë, nda jush prej njerëzve, prej kohës kur Ahmeti është shpallë heroi i Kosovës? Ka ndarë ka pak familje, jëshëm për dë që jashin, e ka njëftë Ahmetin, dhe këta orë mja bo urime. Pa e pikur a vrau konë hera. Ja, thish në hera, së dihet që hera, se ma për para. E këna thonë dëshmur. A për hera. Nuk ju kaftu presidenca që me ju njëftu personalisht juve ose diken prej familjes ose ende nuk ju ka dorzu atë plaketën me urdhën e heroit? Ja. Hala nuk kena kur gjo. I presidencës asë që qëtash me 19 janari në majtë akademija dhe në dorzuft. Në e shenjë, në e mirë njuhja, në e diçka së po di unë, se hala së kemi posë në shenjë të heroit në dorë. Nuk po di ndoshta dhe më të përgjegjë mirë. Aja, asë për presidencës, asë prej qëtëherë para 28-in, në kanton që dhe të shpallët Ahmeti herë komtar, ditën e flamurit. Por në atë 28-in, unë e kesh në pritje, po kërkosh nuk në ata kur që. Unë s'kam pyetje tjera, falenderoj shumë për këtë intervistë, të uroj shëndet në ratë parë, se dëgjova që disa ditë ke qenë e smurë, e të shku me të qofshin ato, në të armën shëndet e gjithë mirat. Faleminderit edhe për jo që keni gjithë kuhë, keni armën në vizit pas parë, në një vetin shumë mirë që vini në vizitani, se kjo është respekt, si dhe mësë për plaka e për nona, me ardi kushe më të adhonë një fjarë të mirë për djallin, apo për gjdovi që keni tafën, po të kreti janë gjemë të tonë, po është shumë furcë e madhe, është shumë lere e madhe. E këni hitë që të këtë za vetë, e këni alë, shala zëti ishë për dërme të mira. E ju faleminderit shumë, e ju uroj punë të mbarë, e suksesë, e shëndetet e gjithë. Faleminderit të njërë, gjithë mirat.